Shikues nderuar, ju përshëndesim, rikthyer sërish në TikTok për të ndalur tashmë tek zhvillimet më të fundit. Do ndalemi fillimisht tek ministri në detyrë i punëve të brendshme Xhelal Zvecla, i cili ka reaguar pas gjetjes së 10 donatorëve ndezës me fitila në Leposavic, duke cilësuar këtë si një dëshmi të vazhdimit të planeve terroriste të Serbisë ndaj Kosovës. Do ndalemi sigurisht në pjesën e parë dhe te presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelenski, i cili së fundmi ka lënë të kuptohet se Bashkimi Evropian po punon tashmë për një tjetër paketë sanksionesh ndaj Rusisë më pak se një muaj pasi ra dakord për një grup të ri masar që synojnë të godasin Kremlinin për pushtimin e plotë të fshinjit të saj. Në pjesën e dytë do ndalemi tek Shqipëria, e cila hapi negociatat me Bashkimin Evropian për grup kapitullin e fundit, bujqësia dhe kohezioni. Delegacioni shqiptar kryesohej nga vetë kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, dhe ndërkaq do ndalemi në fund te ish kryeministri Sali Berisha, i cili ka marrë në dorë edhe fletëthirrjen e tretë nga SPAK për krimin shtetëror të 21 janarit. Për të ndalur në pjesën e parë, ndjekim insertin dhe rikthehemi. Ministri i detyrë i punëve të brendshme të Kosovës, Xhelal Zvecla, ka reaguar pas gjetjes së 10 detonatorëve ndezës me fitila në Leposavic, duke cilësuar këtë si dëshmi të vazhdimit të planeve terroriste të Serbisë ndaj Kosovës. Ai tha se përmes bandave kriminale dhe terroriste, Serbia po vazhdon të ndërmarrë veprime që synojnë të destabilizojnë Kosovën. Zvecla gjithashtu theksoi se institucionet e sigurisë nuk do të ndalen në përballje me grupet kriminale që sipas tij veprojnë në shërbim të Serbisë. Policia e Kosovës, institucionet e sigurisë e mbi të gjitha Republika e Kosovës është e vendosur në luftë përballë bandave të tilla kriminale, të cilave do të përgjigjet ashtu siç e meritojnë. Kushtetutshmëria, ligjshmëria, rendi dhe drejtësia do të ngadhnjejnë mbi çdo celulë terroriste, mafioze dhe kriminale, ka shtuar ministrin detyrë i punëve të brendshme Xhelal Zvecla. Mirë, kemi ndjekur insertin dhe tashmë për të diskutuar me këto zhvillime të tjera, kam të ftuar zotin Ardian Elezi. Zoti Elezi, ju përshëndes. Përshëndetje nderuar, kënaqësi për ftesën. Kënaqësia është e imja. Zoti Elezi, tani si me insertin që dëgjuam së bashku, si e lexoni ju gjetjen e 10 donatorëve në Leposavic dhe nga tjetër, a tregon kjo për një fazë të re të organizimit paramilitar serb në veri të Kosovës? Nderuar, mund të thuhet edhe kështu, në kuptimin është një vatër konflikti permanent, ndodhet në një fazë të ngrirë për shkak të situatës që ndodhet në veriun e Kosovës, ku pas asaj të banjë, skenarit të banjës, i cili dështoi falë dhe vendosmërisë së reagimit të forcave të sigurisë të Kosovës, bashkëpunim me ato ndërkombëtare, gjithmonë veriu i Kosovës ka qenë potenciale e shpërthimit konfliktit, dhe edhe ky rast mund të shihet në vazhdim të kësaj strategjie që ndjek Beogradi, ku përmes donatorëve apo fitilave të donatorëve që janë dihet çfarë lloj arme janë dhe për çfarë ato përdoren, kuptohet për shpërthime, për të bërë panik, për të dëmtuar dhe për të dhënë edhe sinjale agresioni. Është një situatë e cila ka marrë edhe reagimin e shpejtë dhe drejt për drejt edhe të forcat sigurisë përmes ministrit të brendshëm, i cili ka dëshmuar vullnetin dhe vendosmërinë e qeverisë Kurti për të thënë që ndaj çdo përpjekje për agresion do të marrë reagimin e duhur dhe tregon në farë mënyrë edhe qëndrueshmërinë dhe vendosmërinë e qeverisë Kurti për të përballë me to. Është një mesazh që përcillet nga Beogradi, mund të jetë i tillë në kuptimin e koordinuar apo jo kohë do të tregoj, por që mund të jetë edhe një diçka e izoluar nisur nga fakti që ajo zonë është jashtë kontrollit të qeverisë së Kurti, edhe apo është një zonë potenciale ku grupet kriminale të koordinuar apo jo, këtë kohë do ta tregoj, mund të përdoren edhe për qëllime kontrabande apo për qëllime trafikimi apo për qëllime kriminale. Po nisur nga fakti që ato janë në mënyrë të ekspozuar në një vend si një lumë aty janë gjetur, tregon në farë mënyrë edhe sinjalet që përcjell po edhe strukturat që i mbështesin ato, qofshin private apo dhe shtetërore, të cilët tregojnë që ne jemi këtu, mund të reagojmë, kemi kapacitete. Është një mesazh i cili mund të lexohet në një gjithfar
gjitha mënyrës, është edhe një paralajmërim për të thënë që ne edhe kemi aftësi edhe goditje dhe pavarësisht që pësuam një humbje në Banjsk, mund të reaktivizohemi, E qartë, zoti Rezi, nga ana tjetër, në rastin kur ministri Zveçla thotë se planet terroriste të Serbisë në Kosovës janë tashmë duke vazhduar pavarësisht veprimeve që janë ndërmarrë nga policia e Kosovës, por jo vetëm, sa është e mundur që këto veprime të lidhen me një skenar të koordinuar shtetëror nga Beogradi? E ndëruar me shumë gjasa janë të tilla, pavarësisht faktit që shërbimet e sigurisë ofrohen edhe në mënyrë private po edhe shtetërore, por kjo është në kuadër një strategjie kamufluar që ndjekin gjithë shtetet, përfshirë këto edhe rasti i Serbisë, ku shërbimet e sigurisë apo këto i afrojnë edhe përmes privatit. Po mendoj që duke pas parasysh eksperiencën e Banjskit, e cila u konfirmua që pas saj janë edhe struktura shtetërore, të cilet qoftë me furnizim, me infrastrukturë, me logjistikë, me kapacitete, me strukturën po dhe mbështetjen që u dha pas, edhe Serbia u ndjej e tërpëruar, po pavarësisht saj, ajo nuk ka hezituar dhe nuk ka shtërhequr nga skenari i saj destabilizues apo për ta mbajtur të karikuar situatën ku në mënyrë të vazhdueshme e përsërit atë. Dhe mendoj që edhe kjo, edhe pas këtij skenari, pas këtyre donatorëve, është Serbia pas saj dhe strukturat të cilat veprojnë në mënyrë aktive apo në mënyrë të kontrolluar, të cilët përmes këtyre aksioneve synojnë të japin mesazhe kërcënuese, mesazhe friksuese, mesazhe politike, ushtarake e tjerë, cilët për treguar që ka aftësi reaguese dhe nuk tërhiqet nga kjo strategji në kuptimin për ta marrë veriun e Kosovës në gjendje të trazuar për në gjendje konflikti permanent, pavarësisht formave si shfaqet i fjetur apo për në çdo kohë i rizgjohet përmes reaktivizimit të këtyre skenarëve. E qartë, zoti Rezi, nga ana tjetër, nëse Serbia po përgatit vërtet veprime destabilizuese në veri të Kosovës, pse sipas jush perëndimi ende heziton ta emërtojë hapur Serbinë nga një ranë si sponsorizuese të terrorizmit në Kosovë, sepse ky nuk është rasti i vetëm që ka ndodhur. Absolutisht e nderuar, kjo ka ndodhur edhe me Banjskën, që ishte rasti më evident ku Serbia në vend se të targetohet nga gjithë faktorët ndërkombëtar për sa i përket përgjegjësisë që do të ndërmerte për atë ndodhi që bëri, ishte dyzuar, majti një qëndrim deledash, do themi. Edhe në njëjtën situatë e ka edhe Bashkimi Evropian, po edhe SBA-ja e shef Serbinë si një nukull midis perëndimit dhe lindit për shkak të pozicionit të saj gjeostrategjik apo lidhjeve që ka qoftë me Rusinën, qoftë edhe me Kinën, influencat respektive të tyre aty, sikundër edhe shef edhe një kanal i rëndësishëm gjeostrategjik të furnizimeve me gjithë kanalet e furnizimit energjetik apo për shkak të investimet të mëdha kapitale që ka perëndimi aty dhe përmes kësaj të kërkon ta josh dhe ta marrë sa më afër dhe ta largojë nga ndikimi rus apo dhe kinez. Sikundër nga ana tjetër është që kjo është një mundësi dhe një port komunikimi dhe përcjelljesh mesazhesh midis lindjes dhe perëndimi ku Serbia po në kuptimin e saj edhe për shkak të trashëgimisë së ish Jugosllavisë dikushme e ka luajtur këtë rol dhe vazhdon ta luajë, një rol diplomatik për të përcjellë dhe mesazhe midis perëndimit dhe lindjet, sidomos Rusisë dhe SBA-s dhe Bashkimit Evropian nga ana tjetër. Do të thotë që është një mundësi e komunikimi përmes një detare komunikimi dhe një port me cilën mund shkëmbehen qoftë në kuptimin diplomatik, po edhe përmes shërbimeve sekrete, po edhe për shkak të asaj që janë investimet e mëdha në Serbi, karakter strategjik që ka perëndimi, investimet kapitale shumë të mëdha në raport me gjithë shtetet tjera të Ballkanit, po nga ana tjetër edhe për shkak të vetë pozicionit strategjik që ka në kuptimin e një force ushtarake krahasimisht me shtetet tjera që përban një kërcënim që mund të reaktivizohet, ka anë ekonomike, ka investimet që u thanë, sikundër edhe rëndësinë gjeostrategjike që nuk u mohohen për shkak të kanaleve të komunikimit dhe lidhjes midis lindjes dhe perëndimit, por edhe midis Evropës dhe Jugut. Dhe Jugut ku çdo furnizim i këtyre
e kalon përmes këtij rrjeti, këtij rrjeti, përmes do të themi jugosllavisë nga këtu për në Evropën qendrore dhe në perëndimore. Qartë, zoti Lezi, çfarë rreziku real paraqesin këto celula kriminale dhe terroriste që përmend ministri Zveçla dhe apo flasim këtu për grupe të shpërndara apo struktura të organizuara me kapacitet të lartë operativ? Kjo do pa e nderuar në kuptimin e asaj se sa reale janë situata, dhe mund të jetë një rast izoluar ku vetë grupet kriminale apo bandat mund të aktivizohen për qëllime trafikimi kontrabande, po sekundë pas tyre mund të jenë edhe qëllime politike apo struktura të cilit i mbështesin në përpavi, dhe në rast se do të jetë ky skenar, ai absolutisht është një rrezik i real, i cili mund të përshkallëzohet pavarësisht numrit të vogël, sepse edhe Banjska nisi në qelizën e vet nisi me një komandë rreth 20-30 mos u gabofsha, edhe ato kishin arsenal armësh të tilla, logjistik, pajisje, armatime të nivelit lartë, si kundër edhe mbështetje logjistike nga strukturat e Beogradit. Po ndërkohë fakti që u gjetën denator dhe kemi parasysh është një armë në kuptimin e një armë me natyrë terroriste, dëmet të cilës janë të tilla saqë nuk mendohen, kemi parasysh shpërthimet që mund i bëjnë infrastrukturës logjistike dhe kemi parasysh efektet që prodhohen nga pasoja që lindin nga përdorimi i këtyre armëve, dhe si tilla shihet një nivel i lartë rreziku dhe kërcënimit dhe ka arsye për ta konsideruar si të tillë. Domethënë strukturat e sigurisë të Kosovës do ta vlerësojnë në mjedisin e krijuar një rrezik real potencial i cili do të parandalohet për shkallëzimi i tij, sepse mund të nisi i tillë si një test nervash, si një për të parë reagimin dhe kundërreagimin që kanë strukturat dhe aftësinë reaguese të strukturave të sigurisë Kosovës, sa gatishmëri ato kanë, sa të koordinuara ato janë, sa mbështetje do të ketë perëndimi, sa e ndjeshme do jenë strukturat e nivelit 2 të sigurisë si Bori, NATO apo EULEX-i apo vetë strukturat e brendshme të Kosovës në raport me këto lloj testesh. Është do në futën strategjinë apo taktikat luftarake të testeve të godit kundër reagon kuptimin e saj për t'i parë ato. Por është një situatë e cila lipset për t'u vlerësuar. Qartë. Mirë, zoti Lezi, për të kaluar tek një tjetër çështje, ndjekim insertin dhe rikthehemi. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelenski së fundmi ka lënë të kuptohet se Bashkimi Evropian po punon për një tjetër paketë sanksionesh ndaj Rusisë, më pak se një muaj era dakord për një grup të ri masash që synojnë të godasin Kremlinin për pushtimin e plotë të fshinjtë të saj. Pyetja e parë është se sa shpejt mund të dalë një pozicionim i ri. Diplomatët e BE-s me të cilët Radio Europa e Lirë folin në kushtimin e anonimitetit thonë se dyshojnë se masat e reja do të paraqiten para Krishtlindjeve. Brukseli ka dy prioritete më të mëdha për momentin: sigurimin e fondeve për Ukrainën për 2 vite të ardhshme, me një të ashtu quajtur huar reparacionesh ende si opsion të preferuar dhe garantim që të gjitha sanksionet aktuale të BE-s ndaj Moskës të rinovohen. Të dyja çështje duhet të zgjidhen më vonë në janar. E dyta kërkon unanimitet, ndërsa e para kërkon mbështetje të gjerë politike. Zyrtarët e BE-s në fjalë të tjera hezitojnë të shtojnë edhe një detyrë tjetër që kërkon konsensus dhe kanë lënë të kuptohet se një pakë e re sanksionesh mund të vijë fillimisht rreth përvjetorit të 4 të pushtimit të plotë të Ukrainës nga Rusia në shkurt të vitit 2026. Mirë, zoti Lezi, Zelenski thotë se Bashkimi Evropian tashmë po punon për një pakë të re sanksionesh, por diplomatë dyshojnë se kjo paketë do të vijë para Krishtlindjeve. Çfarë tregon kjo për gjithë lodhjen strategjike të Europës ndaj luftës që po ndodh tashmë në Ukrainë? Po, ndërruar se vërtet edhe është retorike në kuptimin e asaj që ka përgjigjen brenda, nga vetë fjalët që është lodhja e Bashkimit Evropian një shqetësim. Reali i saj përkundër rezistencës ose mos përfundimit të luftës, pavarësisht faktit që një strategji e Bashkimit Evropian në kuptimin e aplikimit të sanksioneve të ndërmarrë nuk i kanë prodhuar ato efektet maksimale të cilët do të kishin qenë në skenarin e përfundimit të saj, por e kanë futur në ekuacion të panjohur. Si i tillë Bashkimi Evropian ndihet si i lodhur, edhe nga fakti që ka edhe një mungesë kohezioni dhe uniteti në vendimarrjen e saj, jo vetëm politike, kuptimin e kërkohet një konsensus
i gjerë dhe vullnet politik të gjithë shtete, por edhe për sa i përket vendimeve të cilin i japin formë prerë gjithë këtyre sankcion, sepse mes shtetet e Bashkimit Evropian ka të tillë të cilët hezitojnë dhe nuk garantojnë kohezionin e brendshëm, unitetin e Bashkimit Evropian si një strukturë unitare, cilët i merr vendimet në konsensus. Por që koha dhe ky konflikt e ka treguar që Bashkimi Evropian nuk ka funksionuar si i tillë, sepse për shkak të kujt të vetës janë anëtar të caktuar të saj nuk e kanë dhënë këtë miratim, pse kanë përmes votës së tyre bllokuese kanë pamundsuar edhe marrjen e vendimeve. Kjo tregon një mënyrë që Bashkimi Evropian po vuan, po themi, edhe ato problemet e ekspozimit e dobësive të veta si një strukturë e cila nuk garanton kompromis, nuk garanton unitet dhe homogenitet për sa i përket strategjive të cilat kërkohen të japin zgjidhje çështjes së një konflikti si Ukraina. Për sfidat e sigurisë ngelet ende një problem lidhur me të. Sikundër janë edhe problemet e brendshme, të cilët reflektojnë edhe në vendimet që marrin shtetet e caktuara të Bashkimit Evropian, ku për shkak të lodhjes, për shkak të kostove, për shkak të durimit, për shkak të faktit që efektet e kësaj lufte janë ndjerë gjithandej, emigracionit, ana ekonomike dhe financiare, kur ka bërë që vetë shtetet e caktuara të Bashkimit Evropian të jetë edhe në përballë presionit të popullsisë dhe shoqërisë civile të tyre, të cilët i kanë qenë më të matra dhe hezituese për sa i përket strategjisë së zgjedhur për vazhdimin e luftës dhe strategjisë për mbështetjen pa kursye të Ukrainës, për të dalë në një skenar tjetër, për një skenar tjetër ku edhe këto mbështetja ushtarake janë të tilla saqë edhe ato kanë kufizimet dhe limitet e veta, dhe rasti i këtij konflikti tregoi që vetë Bashkimi Evropian është i tillë saqë nuk i përballon vetë problemet e veta të mbrojtjes evropiane, aq më tepër që ta eksportojë këtë të mirë, kuptimin e përbashkët të Bashkimit Evropian për çështjet e sigurisë dhe të mbrojtjes edhe në një vend si Ukraina. Do të thotë që Bashkimi Evropian nuk është i mirë orientuar në kuptimin e një shteti unik, në raportin e saj geopolitik, geostrategjik për shkak të bizotërimit të interesave nacionale apo individuale të shtetet e caktuara. Kemi rastin e Hungarisë, kemi rastin e Slovakisë, kemi rastin së fundi edhe Greqia është e dyzuar, sikundër edhe këto shtetet të cilët kanë një lloj shtetet detare më së shumti, Kipro dhe Malta, të cilët e kurzojnë qëndrimet të vendimet e tyre në raport me sanksionet dhe apozimin e sanksioneve, varësisht nga raportet kosto-përfitim të interesave të tyre shtetërore. E qartë, zoti Lezi, nga ana tjetër, a është vonesa në paketën e re të sanksioneve një sinjal se disa vende të BE-s po e shohin konfliktin si të ngrirë dhe jo më si një urgjencë gjeopolitike? Po, edhe kështu mund ta shihet e nderuar, sepse në rastin fillimet e veta ishte çdo gjë u justifikuar dhe për interesa gjeopolitike, ku Rusia dhe ky konflikt i nisur pas një kërcënim për të ardhmen e Bashkimit Evropian, ishte po themi një përplasje gjeopolitike midis perëndimit dhe lindjes, po koha tregoi që këto interesa tashmë nuk po mbizotrohen dhe nuk janë primare, pavarësisht qëllimit fillestar, po janë interesat nacionale të çdo shteti, i cili, siç e thash, heziton për sa i përket kohezionit, arritjes së kohezionit dhe konsensusit të gjithë shtetet anëtare për sa i përket sanksioneve, vendime që do merren, dhe si tillë ato nisen nga interesat e tyre kombëtare, dhe kemi parasysh një gjatë tillë e mbështetje dhe presidenti Trump qëndrimin apo hezitimin e Hungarisë, i cili mund të është një shembull tipik i nuklit midis që e ka prish këtë kohezion të brendshëm perëndimor, nisur nga fakti që kanë interesat e saj ekonomike që lidhen me sigurinë energjetike, me naftën,
duke thënë që Hungaria nuk ka një det dhe si tillë justifikohet e qëndrimi që i bën. Sekunde janë edhe të tjera. Slovakia, për shembull, e lidh me sigurinë e saj energjetike kryesisht me gazin, ndërkohë që shtetet tjera të jugut, si ato ishullore, të cilët në ekonomia e cilet lidhet me kanalet e furnizimit, kemi parasysh Malta dhe Kipro, ku burimi kryesor i të ardhave në buxhetin e tyre shtetit është pikërisht të ardha që gjenerohen nga kush, nga industria detare e flotës. Dhe nisu nga fakti që zbatimi i sanksioneve apo zgjerimi i këtyre sanksioneve dhe rritja e numrit tyre do të afektonte direkt në ekonominë e këtyre shteteve dhe çfarë do pasillë edhe kriza, efektet e cilës nuk dihen se si janë dhe pikërisht për të parandaluar efektet e aplikimit të sanksioneve të reja, këto shtete hezitojnë që të bashkohen në grupit të vendeve shtetë Bashkimit Evropian, duke marrë një qëndrim hezitues dhe duke mos e quajtur më këtë konflikt si një konflikt gjeopolitik, por duke tentuar ta shtyjnë sa më tepër dhe ta marrin si një konflikt të ngrirë ku kërkohet një zgjidhje për te konsiderata gjeopolitike. E qartë. Mirë, zëdhe Lezi, kemi arritur në fund, ju falenderoj shumë për gjitha informacionet. Ishte kënaqësi. Të përshëndesim, nderuar kënaqësi për mua. Gjithë të mirat. Mirë, të nderuar televizionist, po mbyllim këtu këtë pjesë të parë, bëjmë një pushim të shkurtër dhe më pas rikthehemi në pjesën e dytë.